هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه ينذبنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه ينذبنا كتاب الله لا شيء سواه ينذبنا للعمل به كتاب الله ومعجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ومعجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا فلنعمل نحن بمنهجه هيا يا عرب هلم بنا فلنعمل نحن بمنهجه هيا يا عرب هلم بنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم فرا عند تيمن كينا مفجدين أشت تيمة لتش مريا مدس نيريو تا الله زلشانه أبو ليذيا mes Allahu Gjeleshanuhu dhe njeriut. Tash do të flasëm pak për një aspekt tjetër, po ashtu kjo ka të bëjë me lidhshmërinë midis Allahu Gjeleshanuhu dhe njeriut, që është njeriu si përgjegjës. Pra, prej aspekteve të lidhshmërisë midis Allahu Gjeleshanuhu dhe njeriut, është edhe ngarkimi i njeriut me obligime nga ana Allahu Gjeleshanuhu. Ndërsa nga ana e njeriut pranimi atyre ngarkesave apo obligimeve. Për me kuptu këtë, pa tjetër duhet që të hinë pakës ma detajisht të analizojmë këtë. Edhe normal këto pika të cilat dhe t'i theksojmë, këto kanë të bëjnë apo nxirren prej Kuranit Kerimit nga ajetet e Allahu Gjeleshanuhu. Në një prej aspekteve të lidhshmërisë midis Allahut dhe njeriut është e se çdo gjë që ekziston në këtë gjithësi i nështrohet Allahut fuqiplot.
Pra, Allahu Gjeleshanuhu ka kriju krijesa të ndryshme dhe të gjitha këto krijesa nuk mund të dalin jashta vullnetit Allahu Gjeleshanuhu apo jashta dëshirës së ti. Por, disa prej tyre i nështrohen Allahu Gjeleshanuhu në mënir automatike, do me thonë pa vullnet, pa mundësi për zgjedhje, bie fjala si kur guri, dzehet, yjet, apo trupat qelor për gjithësi. Pra këto i nështrohen ligjit të Allahu Gjeleshanuhu edhe planit apo planifikimit të Allahu Gjeleshanuhu edhe këto nuk mund të dalën njashta këti plani që u a ka caktua Allahu Gjeleshanuhu. Këto ne i quim ligjet natyrore. Pra, edhe ligjet natyrore edhe ato janë caktimi Allahu Gjeleshanuhu. Caktim i Allahu Gjeleshanu. Pre krijesave të cilat i krijoi Allahu Gjeleshanu, ka disa të cilat i nështrohen Allahu Gjeleshanu në mënirë të instiktit. Ajo është e sikur për shembull kafshët. I nështrohen Allahu Gjeleshanu në mënirë të instiktit. Por kina edhe disa krijesa tjera të cilat i nështrohen Allahu Gjeleshanu pse ashtu janë të krijume, në bazë të krijesës. Ashtu Allahu Gjeleshanu ka kriju, që te se e nështrum ajo, apo i nështrum. Ato janë melaqet, të cilat nuk e kundërshtojnë urdhin Allahu Gjeleshanu, edhe e zbatojnë urdhin Allahu Gjeleshanu në mënirë, dhe më thënë duku bazu në krijimin e tyre, ashtu i ka kriju Allahu Gjeleshanu. Jo se në bazë të vullnetit apo mundësis për zgjedhje. Për këto kuptime të cilat i përmendëm, flasin edhe shumë ajete kuranore, unë do të përmendi këtu një ajet që gjendet në surën Al-Baqara, ajeti 116, ku Allahu Gjeleshanu thotë, lehu ma fis samawati wal ardi kullu lehu qanitun. E ti është gjithçka që ka në qiej dhe në tokë. Të gjitha i nështrohen Allahut fuqiplot. Aspekti tjetër i lidhshmërisë midis njeriu dhe Allahut fuqiplot është se njeriu për nga një aspekt është e nështrus, apo i nështrohet Allahu Gjeleshanu, por edhe ka mundësi për zgjedhje, për vullnet. Pra njeriu, Allahu Gjeleshanu hu e pajisi me disa veti, të cilat veti nuk i ka dikush tjetër, krijesat tjera, do me thonë, e bëri Allahu Gjeleshanu që në disa aspektet të jetës, njeriu të ngjaj gjërave që janë të ngurta, si që e përmendëm për shembull yjeve e të ngjashme, edhe njeriu këto i nështrohet ligjeve të Allahu Gjeleshanuhu në këtë mënyrë, duke mos patur mundësi që të dalë jashtë atyre ligjeve. Për shembull, njeri u donë apo nuk donë, pa tjetër është i rrethum me disa ligje, bie fjala me ligjet e atmosferës. Pra njeri u jeton brenda shtypjes atmosferike, donë nuk donë. A mund dale jashtë asaj, nuk mundet. Po ashtu njeri u jeton brenda disa ligjeve, që janë do më thënë ligjet e trupit, për shembol tretja, qarkullimi i gjakut, a mundet jashtë aktive? Nuk mundet. Nuk mund t'i theje këto ligje. Po ashtu, ligjet e nxehtësis, e dritës, edhe kështu më radhë, dhe më thamë. Por,
Nga një anë tjetër, Allahu Xhaleshanuhu njeriu i dha një mundësi, një fuqi që është e vullneti i njeriu apo mundësia për të zgjedh edhe e bëni të lirë që të mund të zgjedh atë që don edhe të refuzoj atë që nuk e don. Lidhur me këte se njeriu është i lirë, ka mundësi dhe më thonë të zgjedh apo të mos zgjedh, flasën shumë ajete kuranore. Ne këtu do të përmendim vetëm disa. Për shembull kemi surën El Beled, ajeti 1, ku Allahu Xhaleshanu thot, ajeti 10, Allahu Xhaleshanu thot, wa hadaynahu an-najdayn, dhe i sqaruam ati për të dy rrugët. Do më thonë Allahu Xhaleshanu njeriu i ka sqaru për të dy rrugët. Cila është rruga e drejtë dhe cila është rruga e shtremët. Do më thonë, gjithësisht, Allahu Xhaleshanu i ka të regu rrugën e hajrit edhe rrugën e sherrit, rrugën e keqe. Kur thot se ja sqarum, do më thonë ja mundësum, ca ndonë a je zgjedh. Po ashtu në surën e Shems, ajeti 8, Allahu Xhaleshanu thot, fa elhamaha fujuraha wa taqwaha, dhe ja mësoj se cilat janë të këqijat dhe të mirat e tija. Do më thonë, ja mësoj njeriut, Allahu Xhaleshanuhu, edhe të këqijat, edhe të mirat. Do më thonë, me fjalë tjera, thotë, cëllën do ka mundësi njeriut asë gjithë. Ndërsa në surën El Insan, ajeti 3, Allahu Xhaleshanuhu thotë, inna hedejnahu sebila imma shakiran o imma kefura. Ne e udhëzuam atë në rrugë të drejtë. E ai do të jetë, nëse do të jetë mirënjohës, bëhet mirënjohës, ose për buzës, do më thonë cëllën do e zgjedhene. Po ashtu në surën El Kehf, ajeti 29, Allahu Xhaleshanuhu thot, fa men sha e fel ju'min, wa men sha e fel jekfur, ai që do mund të besoj, ai që do mund edhe të mos besoj. Do më thonë, Allahu Xhaleshanuhu njeriun e la të lirë, edhe nuk e detyron as njërën të bëje. Do më thonë, me dhunim, me detyrim. Normal se urdhra është, urdhron që ta zgjedhë rrugën e drejtë, por nuk e detyron. Për këtë dallim në krijim midis njeriu dhe krijesave tjera, do më thonë midis njeriu i cili është i lirë dhe krijesave tjera të cilat nuk kanë tjetër alternativë, vetëm se një rrugë, pra që është e krijume, për shembull ato, si që thamë, kafshët në mënyrë instikte, ashtu shkojnë. Qijet, toka, yjet, ata i përulen Allahu Xhaleshanuhu, apo i përkushtohen Allahu Xhaleshanuhu në mënyrë çka pa vullnet të urdhrit, në më thëri ka kriju ashtu, adha jo nuk mund të ndreshoj atë gjo. Për këtë pra aflet edhe ajeti kuranor, ku Allahu Xhaleshanuhu në surën El Hajj, ajeti 18, thot, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Në rregull, nuk është domethënë problem. Alam tara, a nuk e di për Allahun se Allahut i përulen çka ka në qiej dhe në tokë. Pastaj wash-shamsu wal-qamar, gjithashtu i përulet edhe dielli, edhe hëna, edhe yjet, edhe kodrat, edhe bimet, edhe shtazët. Pastaj Allahu Xhaleshanu, këto është me rëndësi, wa kathirum minan nas, edhe shumë njerëz, wa kathirum minan nas, edhe shumë njerëz, pastaj wa kathirun haqqa alayhi al-adhab, edhe shumë janë
që dënimi i ti është merit e tyre. E tash, nëse pakës vështrojmë këtë ajetin, do të shofëm se Allahu Xhaleshanu kur flet për trupa tjelor për shemëll, thot, a nuk e di se Allahut i nështrohen çdo gjë që ka në qiell dhe në tokë, ashtu, dielli, hëna, yjet, krejt ato. Kur vinte njeriu, çka thot, wa kathirun minan nas, edhe shumë njerëz. Domethënë edhe shumë njerëz ka të cilët i nështrohen Allahut dhe e besojnë Allahun. Por çka pastaj? Thot, wa kathirun haqqa alayhi al-azab, edhe shumë të tjerë janë që dënimin e Allahut e meritojnë. Pse? Sa ato nuk i nështrohen Allahut Xhaleshanu, sa ato nuk i besojnë Allahut Xhaleshanu. Pra, Allahut Xhaleshanu kur flet për njeriun, e paraqet atë se njeriu është e krijes e cila ka mundësi të zgjedhë. Edhe seshdën, në më thënë, për ulljen Allahut Xhaleshanu hu, ja bën me vullnet. Ja ka lënë Allahu Xhaleshanu njeriu që ta seshdën që bojë Allahu Xhaleshanu me vullnet. Don, e bën. Nuk don, nuk e bën. Nëse don, e beson Allahu Xhaleshanu. Nuk don, nuk e beson. Por normal se para Allahu Xhaleshanu një ditë do të vinë dhe do të dale, edhe do të kesh shpërblimin apo dënimin. E ke besu Allahu Xhaleshanu, do të kesh shpërblim. Nuk e ke besu, atëherë do të merresh në përgjegjësi. Pra, ajo se Allahu Xhaleshanu thot edhe shumë njerëz, do më thënë, i përullen, po a ka dhe shumë të tjerë të cilët nuk i përullen, kjo do më thënë, pse e thot në këtë mënyrë, e thot se kjo ka të bëjë me natyren e njeriut. Njeriu, pra, do më thënë, është i vullnetshëm, mërë, kush e bëri që njeriut jesë i vullnetshëm, e bëri vullneti Allahu Xhaleshanu, i cili nuk ishte i imponuar apo i detyruar Allahu Xhaleshanu që në këtë mënyrë vetëm ta bëjë njeriu. Por ai desht pa imponim, pa asnjë farë, domethënë kushti prej askund, se ka disa besime të cilat thonë, për shembull besimet kota, thot Allahu që edhe a ka mundësi për shembull që të krijoj një gur që vetësën e mba. Shpesh, do më thënë, këto e do më thënë, një në një, kjo nuk është pyetje. Kjo është, do më thënë, solidizma më thënë. Do më thënë, nuk është edhe pyetje, kjo ka kontradik në vetë e mba. E, kjo një. Po, kur dhe kuptojsh, se Allahu Xhaleshanu është ai që krijimin e bën, dhe ai që është i vullnetshëm edhe vullneti i tij është absolut, edhe mundësia e tij, fuqia është absolute, atëherë normal se njeriu edhe nuk e parashtron këtë, se nuk ka edhe pyetje kjo. Edhe pyetje nuk është. Pra, Allahu Xhaleshanuhu e krijoi njeriu në këtë mënyrë, jo se ka qenë i detyruar nga rrethonat apo nga, se pa tjetër duhet në atë mënyrë, do më thonë tjetë, se ndryshe nuk mundet, jo. Po ashtu deshti Allahu Xhaleshanu, në këtë mënyrë deshti, që do të thotë, nëse Allahu Xhaleshanu donë të ndroj diçka, ai do më thonë, ka mundësi të ndroj. Edhe prandaj, ju e kina përmendë edhe disa herë, se edhe këto shkencëtarët të cilët edhe ndoshta edhe nuk janë besimtarë, por e shprehin se ajo fuqi, thot e cila e krijoi diçka, pa më qenë as pak, ajo ka mundësi, do më thënë që edhe të shtoje, po edhe të menjanoje prej asaj. Pse? Sa ajo ka pas mundësa, do më thënë, të krijoje, a ku mbet, do më thënë, për të shtu, apo për të menjanu. E kini parasysh. Pra, aspekti tjetër i lidhshmërisë midis Allahut dhe njeriut është se njeriu është i lirë edhe i krijuar, krijesa Allahut Xhaleshanuhu,
Po ashtu edhe i kufizum. Mundësijat i ka edhe të kufizume. Edhe veprimet i ka të kufizume. Pra, këtë liri që Allahu Xhaleshanuhu ja dha njeriut, me të cilën karakterizohet njeriu, është e krijim nga Allahu Xhaleshanuhu. Pra, jo se, për shembull, ato kushtet e detyrojnë që vetëm në atë mënyrë, do më thonë, vetë të krijohet ajo gjë. Jo. Ajo është e krijim nga Allahu Xhaleshanuhu. Edhe në këtë mënyrë, do më thonë, besimtari duhet të besojë. Pra krijim nga Allahu, caktim nga Allahu Xhaleshanuhu, edhe prandaj, çdo gjë që lind nga veprimet e njeriut, që del, që shprehet nga veprimet e njeriut, që shfaqet nga veprimet e njeriut, çdo gjë, qoftë e mirë apo e keqe, ajo nuk mund të dalë jashtë vullnetit të Allahut fuqiplot. Pra, edhe aty është qoftë e mirë apo e keqe, edhe aty është vullneti i Allahut. Pse? Se vullneti i Allahut ishte që ta krijoj vullnetin e njeriut. A më kuptam? Pra, kush e krijoj vullnetin e njeriut? Vullneti i Allahut. Pra, normal se ai që krijon, ai dikton. Ai dikton. E tash, Allahu Xhaleshanuhu e bëni që vullneti i njeriu tjetë i kufizum. Me kufin tjetë. Edhe prandaj, thot, shpesher dikush thot, po mirë edhe të keqen, edhe të mirën, është e vullneti Allahut? Po, edhe në gjdo e mirë, edhe gjdo e keqe, në kushtet e besimit, është, në më dhanë, khejrihi wa shërrihi min Allahi ta'ala. E mirë edhe e keqe, është nga Allahu, vjen nga Allahu. Çka të thotë? Do më thonë, Allahu ka dhënë mundësi të bësh. Edhe vullneti i ti është, tash më ingatërim çështjet. Vullnet është diçka, dëshirë është diçka tjetër. Apo kënaqësi diçka tjetër. Vullnet do të thotë, unë kam vullnet që ta lë diçka në këtë mënyrë të rrjedhje, për shembull. Të rrjedhen në këtë mënyrë. A dëshirë edhe kënaqësi është diçka tjetër. Pra Allahu Xhaleshanuhu për çdo gjë që e bën njeriu, qoftë e mirë dhe e keqe, ka vullnet. Vullneti i tij është aty. Por edhe dija e Allahut është aty, se vullneti me dijen, ato do të thonë janë të lidhura. E tash, por çka? Aty nuk është e kënaqësia Allahut. Aty nuk është te e keqja. Nuk është do më thënë kënaqësia Allahut. Andërsa te veprimi i mirë, është edhe vullneti edhe kënaqësia Allahut. Këto do më thënë është ajo dallimi. E tash këtu, të ndalemi pak edhe një sqarim pakës më të hollësishëm. Se këto do më thënë disa njerës shpesh i ngatrojnë gjërat, edhe, thot, nuk jom gjendje për shembull ta kuptoj këtë. Vullneti Allahut, se vullnet, në më thonë, ne të ne i thona, edhe pakës fjallore në kina edhe matë ngusht, edhe theme për shembull vullnet do të thote dëshirë. E dëshirë, ne e lidhim dëshirë edhe me knaqësinë apo me dojen. Edhe, ma tepër, edhe prandaj, në ngatrohet puna pak. Vullnet do më thonë, pa marë parasysh se unë ta mundësoj të jetë diçka. Kjo do të thotë, do më thonë, irade apo vullnet. E mundësoj. E, ajo nuk do të thotë se unë e mundësoj se jam i kënaqur me atë. Do më thonë, nuk ka të bëje me atë. Më kuptoni. Kjo është një lloj, për shembull, pse Allahu Xhaleshanuhu e bën në këtë mënyrë, se vullneti i tij ishte që nëpërmjet vullnetit të njeriut, kur talon, Allahu Xhaleshanuhu talon e njeriu të vullnetshëm, të paraqitet kush dëshira e njeriu a don ta bëj diçka, a nuk don ta bëj diçka. A do ta zgjedh atë mirën apo atë keqen. Për shfarë arsye? Për arsye që dalë në shesh, jo se Allahu nuk e din, po kjo të vlej si argument për njeriu,
të dalë në shesh se njeriu a është i mirë apo i keq. A i largohet rrugës së keqe apo nuk i largohet, për shemb. A është i devotshëm apo nuk është i devotshëm. Nëpërmjet këtij vullneti, domethënë, shfaqet ajo. E tash, në këtë mënyrë ka deshtë Allahu. Allahu Xhaleshanu ka pas mundësi që thot, unë e di, ende pa më e bëte se ti do të bëjsh këtë gjë, edhe nuk ka nevoj dunjoa të krijoj, nuk ka nevoj për shembull që, domethënë, njeriu ti shfaq ato veprimet e veta në këtë botë, edhe drejt te, domethënë, atje rezultatin provim, jo. Ashtu ka mundësi Allahu të bëj, po nuk e ka bëj, për çfarë arsye? Jo se nuk ka ditë, jo se është i nevojshëm ti ta bësh, po ta di Allahu. Jo për atë. Por, që ti mos thush, o Zot, pse bën e padrejtësi, hasha, për mu, unë e musëm, si kur të më kishe lënë, ndonjë të lirë, unë dhe bësha këtë ose qatë, e që ti të rishë rahat, pse, si thonë, dhe dëshmoja dhe dora, dhe dëshmoja, dhe më thonë, dhe gjymëtyrat dhe dëshmojnë, se e ke bo, e a ke mundësi atëherë, që thush, unë e të më kishe lënë, dhe bësha kësho, dhe ashtë, jo. Pra, mu përket Allahu Xhaleshanu e ka bo njeriun të vullnetshëm. Të vullnetshëm. Edhe pra ndaj ne thona, edhe mira, edhe keqa, hinë mbrenda vullnetit të njeriun. Një shembull të apo. Jo se Allahu larg këtive përshkrimeve është, por që ma e kapshme për logjikën tonë tjese. Prindi për shembull, prindi, fëmijët e vetë dëshiron që ti sprovoj. Tash, normal se ki shembull nuk mundet, do më thënë tesi i përpikt me Allahu, se Allahu nuk ka të përgjajtme. Ashtu, Allahu e din, edhe, se tash e spjegu, do më thënë, edhe nëse e vepron njeriu, edhe nëse nuk e vepron, Allahu e din se si të ta bësh. Por, një shembull, do më thënë, pakës ma afër tesi për ne, për logjikën tonë. Pra, prindi dëshiron që fëmijët e vetë t'i sprovoj se kush do t'a dëgjoj urdhin e ti dhe kush nuk do t'a dëgjoj, kush nuk është dhe më thënë i respektshëm. Edhe qka bën? I mbyll, për shembull, në disa kushte, si që Allahu Xhaleshanu në ka vëndu, në disa kushteve neve në ka vu. Këtu në këtë, kjo është i në të mbyllet, dhe më thënë këtë gjithësine, ashtu? I vëndon për shembull prindi me një dhomë. Në atë dhomë kushtet e jetesës u ofron. Normal se edhe gjërat të cilat domethënë kanë mundësi që ti keç përdorin edhe ato vua mundson. Po edhe gjërat të cilat domethënë u sjellin dobi edhe ato vua mundson. Edhe i le pastaj u thot mbrenda kësaj dhome apo mbrenda kësaj gjithësie ju keni mundësi që të manipuloni. Por, ta dini, kjo është rruga, prindi për shembull thot, kjo është rruga e drejt, edhe këtë e kërkoj une, mbas këti plonit ju duhet të vazhdoni. Por, nuk u detiroj. Nëse nuk e bëni këtë, atër do të keni ju përgjegjësi. Në regull, nëse e bëni, do më thënë, ju përmbahi, kësaj, atër dhe të keni shpërblim. Kur, për shemëll, vinë koha që t'i sprovoj, edhe i letë lirë, kur vinë koha që t'i sprovoj, edhe të shofe rezultatin, dë njëni, për shemëll, dë një prej tyre, e ka dëgju, edhe ka shku si mbas asaj regulorës, a i qka ka? Ka shpërblim. A e tjetër, për shembull, nuk ka dëgju, e ka marrë, për shembull, çekanin edhe i ka ra dikujt, për shembull, në kokë, e ka mbyt. Apo, ka bërë, do thëmë, probleme, edhe çka? A ka të drejt, për shembull, ki që ka bërë probleme, ti thote, pse më dënon o print, për shembull? A ka? Normal, do më thëmë, se nuk ka të drejt. Pse? Se a e latë lirë. E latë lirë, si dojë do më thonë të veproj. Pra, e tash,
edhe e mira, edhe e keqa, e ishte në vullnetin e prindit. Se prindi për shembull dhe ka ditë se ndo njëri për tyre do më thonë do t'i këshpërdori ato. Do më thonë ishte, por a do të thotë se pse e ka mundësu, se prindi do më thonë ka dëshirë edhe është i knaqur me veprimin negativ të ati? Jo. Nuk do të thotë, ashtu. Po pse e boni ashtu? E bëri që të shfaqet kush është i mirë dhe kush është i keq. E këto dallimi, prindi për shembull ka nevojë ta di, do më thonë pse në përmet shfaqjes, a kurse Allahu Xhaleshanuhu edhe pa mu shfaq, por kjo shfaqja vlen për njeriu, që mos thotë njeriu ditë në gjykimit se o Zot, unë do ta bëja kështu ose ashtu të më këshillon të lirë. Më kuptoni? Pra kështu është. Edhe diçka tjetër këto. Dikush për shembull thotë, mirë Allahu, pse neve për shembull unë se ne kuptoj këtë na merë në përgjëci për veprime tona edhe pse në kalon të lirë. Po atër në mos në lintet lirë. Edhe, për shemo. E përgjigja është se Allahu Xhaleshanuhu vullneti i ti ka qenë këtë mënyrë, dhe më thonë që të të sprovojnë këtë mënyrë të i. Një loj mund të hapëm një shembol, si kur një student për shembol, apo studentët, pa marë për asysh, me profesorin e tyre. Për shembol, profesori edhe pse shembolit, në më dhe nuk përgjajnë me Allah unë Xhaleshanuhu, po vetëm për ilustrim këto. Profesori ton vitin për shembol i thot, studentëve mu thot, keni kujdesë, plan programi kjo është, duhet mësoni, duhet punoni, duhet veproni si mbas kësaj, duhet t'i largohi kësaj, duhet t'i largohi asaj, këtë t'a bëni, atë mos e bëni, në këtë mënyrë. Edhe, më në fund e dim në më thonë se në zansi studenti i nështrohet provimit, a i nështrohet provimit, e tash, pasi që i nështrohet provimit, nxënësi, dikush për ati me nxënësve apo studentve, ka thënë, abe, kush e ndjon profesorin. Ne të folje, sa të dote. Në më thënë, nuk i nështrohet. Si thëtë Allah, të rëshën, wa këthirun, haqqa alejhi le azab. Edhe shumë janë ata të cilët e meritojnë dënimin e Allahut. Në më thënë, unë e kam të në të lirë, adha ajë, e meriton dënimin e Allahut. Çka bën? Kur vjen provimi, edhe normal, do të thonë, ai që nuk ka punuar, normal se edhe në provim nuk din. Edhe profesoria venish. Do të thonë se ne kaloi provimin, dënohet, do të thonë, ai student. A ka të drejtë ai studenti thotë, "E, ma ke vu për inati tash." A ka drejtë? E një ashtu s'ka të drejtë thotë, edhe dikush, Zotit i thote, për shembull, pse, o Zot, për shembull, më la të lirë mu, edhe unë të bëja të keqen. Po mirë, a të shova me Zot të bëja të keqen? Jo. Bile, une, të kam si hariqu, të kam paralajmëru, dhe më thënë, dë një, të i largohë është asaj, të kam dërgu për nga merë, librin, kuranin, udhëzusin, të nuk e përmbajtur. E pra atëherë, normal të më thënë se s'ke të drejt të ankohesh. A ke të drejt të ankohesh? Nuk ke të më thënë as pak. Pra ndaj, hidajetin, në më thënë udhëzimin e Allahut, edhe dalaletin, në më thënë atë humbjen, mos për udhjen e Allahut, duhet në këtë mënirë, do më thonë, të kuptojmë ne. Në këtë mënirë duhet të kuptojmë. Jo se Allahu do në dikën të mos e përudh. Allahu do në të gjithë që të respektojnë urdhën e ti, por i kalon të lirë, e në bazë të lirisë të tyre, ata vetë e shprehin, atë do më thonë se cëllën do të zgjedhin.
Pra do më thonë në këtë mënirë, duhet ta kuptojmë. E tash, pra hidajeti, do më thonë udhëzimi Allahut, si spjegohet? Udhëzimi Allahut spjegohet në këtë mënirë. Njeriu, nëse është i gatshëm që t'i nështrohet urdhit të Allahut Xhëleshanuhu, Allahu Xhëleshanuhu, thot, kur themi do më thonë, e bën hidajet. Do më thonë, ja ndryqon rrugën ma tepër. Pra, kur njeri është i gatshëm për një të mirë, që të shkoj do më thonë rrugën a Allahu Xhëleshanuhu, Allahu Xhëleshanuhu ja reflekton ati vendin, edhe i shef gjërat do më thonë më mirë. Kësa i thonë do më thonë hidajeti Allahu Xhëleshanuhu. A u kupto? A dalaleti Allahu Xhëleshanuhu, këdo e udhëzon, edhe këdo nuk e udhëzon, do më thonë këdo e udhëzon, që këtë të thote? Do më thonë, kush donë, Allahu Xhëleshanuhu, atë person e udhëzon. Edhe pse ka mundësi, do më thonë, dhe një spjegim tjetër këdo, do më thonë, mundësia Allahut është që këtë do të të udhëzoje, këtë do të mos e udhëzoje, por Allahu udhëzimin e donë për të gjithë. A u kupta? Allahu udhëzimin e donë për të gjithë. E tash, si fajnë do më thonë spjegimi i dalaletit, Allahu e ka fut për shembull filanin në nuk e ka udhëzu. Do më thonë, kur njeriu nuk është i gatshëm, tregon krenalci, është krenalt, edhe nuk do të nështrohet Allahu Xhëleshanuhu, atëherë Allahu Xhëleshanuhu çka bën? Kësa i thonë dalalet, apo nuk e udhëzon, nuk ja mundëson, apo nuk ja reflekton atë vendin, apo nuk i jep syqelsi. Pse? Pse nuk e don një gjatë të tjilë. E Allahu Xhëleshanuhu me dhunë shumë nuk të jepë. Nuk të jepë dhunë shumë, po të jepë me vullnet, se të ka botë vullnet shumë. Pra në këtë mënirë, dhe më thonë, duhet t'i kuptojmë këto. Por, këtë liri që Allahu Xhëleshanuhu ne i ka dhënë, duhet të dim edhe vazhdimisht të kemi, dhe më thonë, parasysh, se është i kufizuar. Në më thonë, liri e kufizuar është. Prandaj, njeriu, kur e përdor lirin e vetë, apo mundësin për zgjedhje, vullnetin e vetë, ai e përdor mbrenda kornizës se sistemi të gjithësisë në të cilin është i rrethuar njeriu. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se ai nuk ka mundësi të bëjë ndryshim në ato ligje që e rrethojnë njeriu. Pra njeriu vepron me lirinë e vet brenda kornizës së gjithësisë. Gjithësia çka është ligje, të cilat Allahu Xhëleshanuhu i ka vendosur ato ligje, e mbrenda atij vendi, do të thonë vepron. Edhe lirin ta ka kufizuar mbrenda atyre. Edhash, pra njeriu nuk ka mundësi të thejë ato, apo të bëjë ndryshime në ato, por njeriu ka mundësi çka të shfrytëzojë ato, ato ligje. Ti shfrytëzoje ligjet që i thona për shembull në natyrë që janë. Po ashtu ka mundësi të më thonë edhe të shërbehet me to, ka mundësi që ti aftësoj ato, andërsa ti ndryshoj, apo ti thej ato ligje, nuk ka mundësi. Për shembull, ne e dim për shembull se uji vlon në temperaturë caktume. A dhe hekuri për shembull zgjatet në temperaturë caktume. Hëna për shembull çfarë specie sillet. A dhe qarkullimi i gjakut çfarë mundësi do të thonë çfarë rregulle, çfarë sistemi do të thonë funksionon. I dim ato. A ka mundësi që njeriu të bëjë ndryshime në këto? Nuk ka mundësi. Do të thonë
që të bëjë ndryshime në këto, po çka? Ai, do më thonë, vetëm ka mundësi të i shfrytëzoj ato. Ka mundësi të i shfrytëzoj. Edhe mjekësia, për shembull, i shfrytëzon ato. Ato ligje, të cilat Allahu Xhaleshanuhu, do më thonë, i ka vëndu, edhe mbrenda atyre, do më thonë, njeriu e ka bërë të vullnetshëm. Aspekti tjetër, edhe ta përfundojmë, i lidhshmërisë njeriut me Allahun fuqiplot, është se liria njeriut është e kufizuar, por kjo nuk do të thotë se mohohet puna dhe përpjekja e njeriut. Kjo nuk do të thotë se mohohet puna dhe përpjekja apo mundësia për të zgjedhur nga ana e njeriut. Pra, për kundër asaj, edhe pse do më thonë njeriu rrethekojnë, apo njeriu rrethohet nga ligje apo caktime të Allahu Xhaleshanuhu, përsëri Allahu Xhaleshanuhu ja ka dhënë njeriu një vullnet të lirë, një vullnet të lirë, i cili vepron brenda kornizës së këtyre ligjeve të Allahut Xhaleshanuhu, edhe me çat vullnet njeriu ka mundësi të zgjedh diçka apo të mos e zgjedh, ta merr diçka apo të mos e merr. Zgjedhje, domethënë, ka mundësi të bëje. Pra, në bazë të kësaj njeriu edhe konsiderohet i vullnetshëm. Edhe pse ki vullnet është e pjesërisht, më thanë, nuk mund t'i afrohet vullnetit Allahut i cili krijoi vullnetin e njeriut. Më thanë, Allahu, pat vullnet, ishtë vullneti Allahut t'a krijoi njeriun. Edhe t'a krijoi njeriun me vullnet, të kufizuar, më thanë, të pjesërishëm. Më thanë, më jese... Pra njeriu a mund t'i afrohet vullnetit të Allahut Xhaleshanuhu, i cili vullnet është e absolut. Nuk ka mundësi domethënë t'i afrohet. Pra, me këtë vullnet njeriu don, vepron, zgjedh, punon, mundohet, vepron domethënë këtë natyrë. Allahu Xhaleshanuhu prandaj edhe e cilësoj edhe në ajetet kuranore, jam bështet njeriu të veprimin, dëshiren, vullnetin, punën, jam bështet njeriu të. Ja për shemëll, në surën At-Tur, Allahu Xhaleshanuhu thot, kullu mri'in bima kasaba rahin, se cili njeri është peng i asaj që ka vepruar. Edhe sa zor është kja jeti. Me unë dalë pak e s'ta analizojmë këta jetë, me të vërtet, nuk e di, është me të vërtet te për rëndë. Njeri ju, du më thënë, çdo njeri është peng i veprës së vetë. Do të thotë, e pa mundur është që të bëjsh diçka në këtë botë, edhe mos merësh në përgjegjësi para Allahut Xhaleshanuhu. Pa marë parasysh, sa e vogël ajo vepër tese. Pa marë parasysh. Do më thonë, do të merësh në përgjegjësi para Allahu Xhaleshanuhu. Pra, këtu Allahu Xhaleshanuhu, çka tha, jam bështeti njeriut, bima kesa barahin, jam bështeti, do më thonë, se njeriut është e peng, i kuj, i veprës e vetë, i përpjekjes së ti. Do më thonë, këto Allahu Xhaleshanuhu mbështet përpjekje të njeriut. Përpjekje. Në surën El-Baqara, ajeti 197, Allahu Xhaleshanuhu thot, wa ma tef'alu min khejrin ja'lemhu Allah. Çka punoni nga e mira, Allahu di për to. Pra, çka punoni? Pra, këtu mbështet Allahu punën njeriut. Pse? Atje mbështeti Allahu Xhaleshanuhu përpjekjen, këtu për shembull punën, pse? Pse e ka bërë vullnetshëm?
Pse thot duhet të merresh në përgjegjësi ditën e gjykimit. Prandaj do të më thon ti e përgjegjës për atë punën tënde. Përgjegjësi. Prandaj Allahu xhashau në një ajet tjetër thot në surën El-Kehf ajeti 29, "Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur." Kush të doj ka mundësi që të besoj. E kush të doj ka mundësi edhe të mos besoj. Do më thonë Allahu Gjeleshanu pse e la të vullnet shumë njeri unë, të mund shumë për të gjithë, edhe tha, nduash, beso. Nuk duash, mos beso. Mos beso. Nuk detyron Allahu Gjeleshanu. Por, dije se një dit do të vinja jo dita që është e sigurt edhe do të merësh në përgjithsi për atë veprën tënde. Si tha, çdo njeri është e peng i veprës së vetë. Në një jetë tjetër, Allahu Gjeleshanu po ashtu thot në surën Ale Imran, një ajeti 145, wa men yurid thawabet dunja nu utihi minha, wa men yurid thawabet akhirati nu utihi minha, wa se në gjithi shakirin. Aj që doj, aj që don, aj që dëshiron për shemëll, shpërblim të kësaj bote, unë do t'i japë prej saj. Po edhe aj, do më thërë, aj që don, këtu ka një spjegim të disa komentatorëve thotë, këtu është e jo për të mirë. Këtu është e thotë kërcënim nga ona Allahu Gjeleshanu. Qëllimi është domethënë ai që don vetëm këtë botë. Unë thotë do të jap. Edhe pse nuk më beson mua. Këtu është atë qëllimi. Edhe pse s'më beson. Pra e dëshiron vetëm këtë botë. S'ka problem. Do të jap. Pse? Se unë e kam caktuar me vullnetin tim që njeri unë të bëjt e lirëshëm, të vullnetëshëm, të mund të më thënë të zgjedhje, edhe nuk i përzihem njeri unë, nuk e të tiroj as pak. Por, wa men yurid thawab el akhirati nu utihi minha, ai që donë shpërblimin ahiretit, adhati, do më thënë, adhaj që donë të besoj, adhati, ju thotë une, do t'ja prej asaj. E, pastaj e përfundon Allahu të shumë shka, thot, vese në gjëzi shakirin, por dinja se, unë do të shpërblej atë që është mirë njohës. Aj që më ka besu o mu, unë do të shpërblej. Nërsa aj që nuk më ka besu, atë une nuk e shpërblej, edhe aj ka dënim para Allahu të leshanu. Pra kjo ishte se i përket përsonte, inshallah ki mësim ende ka vazhdim, ndoshta do më thanë pakës gjatë u bo, por të përfundojmë, të shofëm se në qëfar aspekte lidhena me Allahun Gjeleshanu hune. Pra, kjo ishte se i përket për sonte, u alhamdulillahi rabbil alemin.